në raundin e parë, ku për mes ati kandidati mund të realizojnë shumë alet interesat apo aspiratat e tyre. Kush me ndonë të stopuar këtë, për thonë, bashkim të shqiptarve? Njëherë kush diskutu fare me dalë kandidat shqiptarë. Momentin kur u publiku për herë të parë kandidatura e zotit Taravari, e që një farë mënyrë u bu pikresht nga zyra kryeministrit Kosovës, nga zyra qeverisë Kosovës, sepse aty ishte një takim, një fotografi dhe nga aty kur dulë me njerë në rjetët sociale, zotit Taravari e shpalli kandidaturën, ma di e shpalli kandidaturën, hiq po u, si themi pa, i pyt organet e partisë se ti që a ishte kryetar. Edhe këtu filloj përqarja, e pasaj normalisht që edhe kravu tjetër që është BDI-a, nuk ishte rrug tjetër post të nëzirët e një kandidat, sepse kjo nëse BDI-a nuk të nëzirët e kandidat një të zjedit presidenciale, atërër në një mënyrë shumica votet e shqiptohet të shkonte të Taravari. Jo, të Taravari. Edhe pasaj, në të kryoj për shtypja që opozita e bashkuar dhe të Taravarit, po i mbizotran zjedit të kompi shqiptar. Dhe këshin gjasa rrani që të shkonin në raundin një. Nëse jesh shqiptar edhe i ketë tri zjidit, si temi, një kandidat Vemeros, apo një kandidat TLSDM-s, apo një shqiptar, më menaj që normalisht që një pjesë e madhe tyre veprojnë dhe votojnë me aspekti nacional dhe normalisht që e votojnë një kandidat shqiptar. Pra ndaj, ky reziku e nxjerrin pa që edhe BDI-a pasaj e nxjerrin kandidatin e saj, që pjenë që shumica votës shqiptare për shkon të kompi i opozitës e bashkuar shqiptare me Taravarin si kandidat. Pra ndaj, këtu menoj që ka qenë gabimi pro edhe involvimi kryeministit Kurti në këtë, mëna që involvimi kryeministit Kurti kështë qenë i mirë pritur, si Kurti kështë qenë për me i unifiku faktorin shqiptar, me pos parimet për bashkëta, normalisht që gara zgjedhore është vlerë e demokracisë, mirë po për zgjedhje presidenciale duke i marë parasysh mundësi që i kanë shqiptarët që s'munden me pos vot mjaftushëm për dhe u zgjedh president për aqë kosa nuk kalon qështit nacionaliste, atëherë o shko ma mirë mi unifiku, pra dhe mi orientuan e ka ma mirë. Normalisht kur vinë zgjedhje parlamentare, pastaj gjitha partit kanë të drejten me garut vetme dhe me motë se cila sa përshën. Po këtu menoj që ka qenë gabimi i kryeministit Kurti involvimi direkt dhe dalja direkte, jo vetëm e ti, sepse nuk ka qenë kjo vetë me kryeministit Kurti, ku kanë qenë ministra, deputet, që vazhdimisht kanë dorë, vazhdimisht kanë dorë. Kjo është gabim, dhe me thonë, nuk ka, nështë arre involvimi i kryeministit Roma ka qenë të kompi tjetër. Ka informacione që ka pas involvim edhe i di Roma të kompi Eli Ahmetit. Êshtë një garë, është diskutuar që është një garë Kurti Roma për të pasur ndikimin e vetë Macedonijë. Mirë po, involvimi i kryeministit Shqipërisë i di Roma ka qenë heshtje. Nuk i kemi po asë një deklarate ti publike, kura i delë thotë votojeni këtë kandidat, apo votojeni këtë kamp shqiptore, mëse votojeni këtë kjetë. E kemi përmendur një ditë kësë studio, profesor Spaju me gjithë. E ka përmendur që ka bërë një po themi spot, o diçka e ngjash me video ku ka përkrahur kandidatin Zoti Rama, ka përkrahur kandidatin e mund të jetë kjo, dhe ka thënë, mes të tjera, që do të ishte ministri i mirë i imi. Pa mirë, diçka e tillë. Po, jo ashiqare, jo publikisht, do me dhënë daljet, është publikisht është kjo, ashiqare është. Pa e pas kemi një video, në orën tjetër kemi një strukturë të një partije politike që ka dalë në përkrajt një kompit dhe një farë mënyrë në kundështin një kompit tjetër. Këto po e shëtë të gabushme une. Dhe kjo që ka pushjet, dhe me thonë prap, dhe me thonë kemi një betejë shqiptare në nivel pak matë lartë të dy liderve, dy kryeministave më betejë shqiptare që përqon shqiptarët. Që po munohen duke u munu me e të regu fuqin e tyre ndër shqiptare, pra cili është prisi